Po, që të fitoj më i miri, kush është më i miri? Gjithë janë të mirë, po personalisht mendoj që, well, mandroj pak mendimin blerand ose e kom pa shumë si fitues. Po, në qofë se kishë meritu dikush me fitu, kishte me qenë, no, e kisha thonë. Mikrofon, Mikrofonin që të vish më mlida. afër, mirë është, Jo, vetëm mbaj afër. Kadiri, pse? Sepse pavarësisht si unë që e kam gjyku, jam gjyku vetë, kam eskalu në shumë deklarata, që si kam mendu personalisht, po ka të regu shumë mirësjelje, ka të regu shumë dashni, edhe pse njerëzit e nga ngacmu pa fond, gjithmonë është humble, si me thonë, modeste, edhe është mundu me qenë ma e mira për gjithë, edhe nuk mu i me shoha dikon që më ka bo bukë qdo ditë, kështu që Okay. e meriton me fitu besaj. Mirë, Linda? Edhe njëse, kush këmi ongër të në ato vestar që sjeti më aty më randa? Nëse kënoj për e jashtë, t'jau që i vidjet.